Dhe vazhdojmë edhe me bisedën tjetër në studio, sigurisht pas lajmeve flash, ku ishi të informuar me ndodhitë e fundit që ka ndodhur. Ne do e kemi në studio edhe diturie Neziraj dramaturge, si dhe Fata Hyseni regjisore, ku do të flasim për shfaqjen Eli premier në teatrin Dodona, ku sonte është në ambiente të mbyllura kjo shfaqje, ndërsa nesër dhe pas nesër do jetë edhe për gjithë ata që dëshirojnë të shohin këtë shfaqje. Shpat, e ke fjallën, mund të iftosh misafirët. Po, po du me vetë edhe pse i kam shelë mërë dyrë, në po du më shumë i po. Mi shelë dyrë me njëherë. Përshëndetje. Kemi. Si e? Përshëndetje. A i një mirë. Si e? I vakcinuar, i vakcinuar. Gjithashtu. Ma vazhën këndej. Përshëndetje. Mirë se keni ardhë. Si e? Përshëndetje. Si e? U lësh atje. Po, le të ulet andej edhe shpar. E të sështë problem. Ku të njëhi rahat, në tokë që dëni. Oke. Qësh jeni? Qësh po kaloni? Mirë, mirë falemderit. Jo, e një lomë. Mirë edhe ne falemderit. Vetëm se shfaqja sonte do tjetë në ambjente të mbyllura. Dhe do tjetë premjera. Po. Në të regoni pak për më shumë rrëth shfaqjes. Oke, pjani së jonë, se jam pak ma e modhe. Sot të thotë shfaqja një premjere mbyllur, është veç me ftesa edhe është një numër i limitum për shkak publikut, për shkak të masave anti-Covid, duke që është numër 70 persona, edhe sot ma shumë është me familjar, me njerës kështu ma tafërt. Njësër është premjera për publik edhe për fëmi. Me qenë se i përmende familjarët, sot po i edukojnë familjarët fëmijët e tyre me marë pjesë në përshfaqja? Pjallu fotos. Okej, faktikisht, në Prishtinë po janë numri ma i madhë, po në qytetet tjera nuk ka shfaqe për fmi, ose shumë rralë, edhe kjo ka bëhë që përshamull është edhe pak probleme me vizitu prej një qyteti më ardhë në Prishtinë për me i pru fmit, po kryesisht në komunën e Prishtinës e mira është që shkollat po i organizojnë më shumë, ndoshta këto organizimet për me i pru fëmit në teatër. Po, po du më ndëli, Dodona dhe tëtë ka publik, fëmi, me sigurisht është teatri vetëm i fëmive, edhe ka publik, është shumë interesant që publiku është numër aq i madh sa që kur vin nuk ka dhe bileta, biletat blehen qysh hanën, për vikend blehen qysh hanën. Kështu që publik ka shumë bile, po që tha dhe Fata veç Prishtinë. Venet tjera normalisht është mundësia shumë e vogël për marrë me pa shfaqje. Pse në vendet tjera nuk ka, nuk është problem tek qyteti që nuk kanë... Interesimi? Po, jo, interesimi pa dyshim që sidomos për fëmijë është shumë i madhë. Shpesh kam kërkesa dhe mesazhe që më shkruajnë nonat që kur keni me pru shfaqjen. Po është problemi që teatrot e komunave janë, do me thënë, janë pothuaj se nuk funksionojnë heq. Kështu që edhe nëse donë me quni shfaqje atje është problem me drita, është problem, do me thënë, ka probleme teknike. Edhe kështu që normalisht që mundësit janë më të vogla. Po, dhe kryesisht më mungon përkraja në përkomuna ose dhe ministris për shfaqet në qytete, sidomos të fëmijëve. Edhe nëse përpunohen, përpunohen shfaqe për të më dhaj më shumë sa për fëmijë. Me qenë se... Po, kemi munges. Po, shumë. Po, munges e përkrajes, më fakt, se artista ka se cili qytete dhe besoj që se cili e japin kontributin e tyne edhe nuk ishin refuzuas njerë për me banë shfaqe tila. Edhe pse jo fëmijët mos të rritën në ambjente të teatrit, është edukat shumë e mire? Ja, zakonisht. Për post tjera që teatri është institucioni më edukativ që mundët me pas, për arsye se edhe temat që trajtojnë njërë kreative. Sa du që tema është eron, ose tema është fështirë mja spegu fëmijëve, teatri ta jetë mundësin njërë kreative mja spegu një temë fështirë për me kuptu ata, kështu që me loj e pranojnë ma letë. E pranojnë edhe e zhvillojnë trurin? Edhe e zhvillojnë, zdiskutohet. Edhe, da, definitivisht teatri është institucion edukativ, kështu që... Me qenë se teatri Dodona i ka dhe fëmijët të cilët janë shumë të frekuentun në këtë teatr, kësaj shfaqje të re, qka do të ketë, cila është fibula e saj? Për tha mund se jam dramaturgja. Teksti është njimi, është një tekst që fletë për një tem për ngacmimet, që tashë ka marë, tashë kemi mësu edhe fjallën bullizme, që është internacionale.
flitet të tëtë për bullizmin, për ngacmimet, flitet për një elefant që është e trash, edhe i ndalot ondra për më bë një balerin. Po, i vjen një personaj tjetër që është një balerina imaginume që e trajnon edhe balerina arrin me realizu ondrën, Eli arrin me realizu ondrën e vetë. Që kjo është fabula e shfaqes. Ku inspirove? U inspirove në kohën që po jetojmë që jemi shumica, të them drejtën janë të bullizu, edhe ndjen vetën jo të mirë, por nuk e tregojnë njëtën kohë. Edhe pra të arsujo është tjeshtë si mesaj shumë i mirë kjo shfaqe që do tjetë për mirë. Bullizmi si temra ka ndjek gjithmonë, po na nuk e kemi njofë si termë dhe nuk e kemi ditë që dhe në qofë se ja vendos një nofkë një fëmis, është bullizëm, e s'po flasmi për dhunën psikologjike tjera, të unisë edhe prej triturve ndaj fëmive tjera, kështu që kjo temë e kemi kudo, e prej kemi kudo, dhe kështu që nuk ka qenë pështirë me gjithë temës, a ka qenë pështirë me interpretu të fëmitë. Dhe me thënë, mu ka dosh ku me kap si tim bullizmin, po qush mja regullu pralën fëmive. Qush fëmija më ardhë, me pa shfaqin edhe me kuptu bullizmin për mes një personajji kafsh. Se në qofë se ti e spjegon, fëmit e dojnë imaginativën, dhe me thënë imaginatën, e dojnë gjonat mës me qenë reale, personajjit mës me qenë real, edhe kështu që në qatë formu jam mundu me gjithë mënyrë më të mirë për mes një kafshe, për mes gjunglës, që fata pasaj e fletë këtë pjesën kreative të saj, për mes gjunglës me kuptu qka është bullizmi, qysh, dhe më thë mesajë, nuk është vesh për ata që janë të bullizuar, po dhe të ata që ngacmojnë, dhe më thënë edhe këta që bullistat. Kështu që tema së ka qenë fështirë, po ka qenë fështirë me gjithë prallën, prallën edukative edhe me interpretu bukur, kreative. Sa aktor do t'jenë përfshim në këtë shfaqe? Në këtë shfaqe do t'jenë dy aktoret përfshira, janë aktoret rezidente teatrit Dodona, është Arta Lahu dhe Vjosta Sholli. Po, sigurisht edhe procesi i provave është ka shumë rëndësi. Sa kohë ju ka dasht me bë prova edhe me ardhë deri në përfundim të shfaqes? Po, konkretisht ne kemi fillu në fund të muajit shtator, procesin intenziv të provave që deri mbrëmje kur e bënëm provën gjenerale e sot e kemi premierën e mbyllur. Po, ne kemi fillu shumë kohë më përpara, do me thonë, unë kemi fillu prej janarit me punu në brana konceptit e tash një shtator, vetë sa fillu me jetësu, me inskenu faktikisht tekstin që dituria e ka punu. Po, tash edhe me reprizat, ende këmë jetësu shfaqja. E përmende se do jenë pjesë dy aktore që do të marrin pjesë në shfaqje, si e kanë pranu se ka rëllë të rëndësishëm edhe pjesa e aktrimit, si e kanë pranu ato këtë rëllë? Po, faktikisht, rolet janë shumë të këndshme, për fëmi, po të njëtën ku, kur kemë të bëjmë me bullizmin, është një farë vje hol që du të me pas kujdes, si po transmitohet dheri të publiku, kështu që puna cilën ne kemë ba, është kuan me sasaj, e kemi shëndru nga njerë edhe në komike, disa situata në njërë që për fëmit më kam pak ma i pranushëm edhe po, me buam sa ma atraktive për të njëtë në kohë gjithë qysh mesajsh me u përqyshme. Së është përgjësi? Po, është përgjësi me kujdes shumë të madhë, se tema veteran. Po, edhe është me shkru për fëmi, se për kapi këtë pjesën e tekst, me shkru për fëmi e shumë shtirë. Fëmijën, do më thënë, fëmijën asë në më nëshme rejtë, do më thënë, duhet, pa tjetër, do më thënë, mja vizatu gjanat, me ditë, qka i pëlqenë fëmijës. Do më thënë, janë shumë, definitivisht, ma e rana, për foli për dramë, është me shkru për fëmi. Sigurisht se duhet të trajtohet tema në njërë shumë të hëllësishme, që mos me u kesh shpërdorë ose kesh trajtu. Besok, kam kujdes në gjdo replikë, sa që kur kemi fillu me prova të ledzimit, kesha komente për këtë minëve që më të ishin ku sa në detaj e ke hy. Është, dhe më dhe një detyru mja vizatu, se nuk vjen veç fëmija në publik, po vjen edhe prindi. Edhe nëse ti, dhe më dhe prindi nuk i pëlqen mënyra se që ke trajtu, qoftë divorcin, qoftë populizmin, qoftë të tema që janë pak të rona, abdi nuk... Sëpse ndikon të këfëmija i ti? Normal. Kështë që është dhja zakonisht fështirë për fëmi me shkru.
me shkruaj edhe me bosh faqe. Edhe me bosh faqen, po edhe te muzika, sa është një pjesë shumë e rëndësishme si element i shfaqjes. Po, shumë. Ju e kishit paraprakisht. Po, zakonisht edhe vetë kur kemi qenë këtu, kemi fëmijë, e dimë edhe muzika se shfaqjet që i kemi. Po, për shembull na ka met në kokë, alo. Memli pak më Memli ka qenë kompozitori i shfaqjes, edhe na kemi kalu një proces shumë të mirë, një bashkëpunim shumë të mirë me Memlin. Muzika është jungle më shumë, për shkak se i përshtatet ambientit shfaqjes. Unë përkundër asaj që dituria e ka shkru këto dy personazhe, Mrana një dhome, ku trajtohet, unë e kom zhvendos në një jungle, për shkak të elefantit, edhe për me udo kështë sa ma e këndshme, se fëmit janë të lidhun shumë e kafsht, edhe një ambienti që regullt, na u ka nevojit për me pru, dhe më thonë, shfaqen dhe rinë pikën tashku është, Memli edhe pjesa tjetër e ekipës e kam bërë një punë fantastike për çka dhe i falenderoj. Sigurisht, post muzikës ka rëndësi shumë edhe që i bën për veti janë edhe kostumët, që fëmijët i dojnë shumë edhe i tërhek, them drejtën, sepse pamja ka shumë rëndësi. Kush është për kujdes për kujdes për kostumet? Po, për skenografin dhe kostumet, është për kujdes Arjan Bytyqi, është njëti person që është marrë me të dyat, edhe kombinimi tyre ka qenë në kombinim, do me thonë, si veshja ashtu edhe atmosfera në cilën është skena. A keni arrit me kuptu se sa është interesimi për premierën e qëtunës? Zdja e ceka këtu veç tanën kryen kredileta. Jënë shqit bilet. Po, nuk kemi edhe me desht. Nuk e besoj. Po, është marrë dhe këzona me po. Po, është shumë qef. Po, është në shumë. Po, do t'jen 20 repriza edhe plus. Shpresojmë, kështu që ka me pas repriza, është interesimi shumë i madhë. Unë po thëmë, shpesh ka njerë që i thrasin atë ndodon edhe e shojnë shfaqin, ma shojnë emrin tem, nuk u më njojnë heq, po më shkrujnë që Facebook ose Instagram, fala ka bileta, që unë më njerë i thëmë, po që numrin, po jo, aty s'kishtë, po së nuk më njerë siguru, po ka, interesimi shumë i madhë, fatmirësishtë. Interesimi është shumë i madh. Pak më herët e cekëm sepse në qytete të tjera të Kosovës është pak problem me u shfaqje dhe këto shfaqje të cilat ju i bëni, po nëse jo në Kosovë, keni menduar në vende të tjera, në shtete të tjera me çukët shfaqje? Po kjo është prodhemi i teatrit Dodona dhe tash edhe Dodona vendos për atë pjesë, kështu që nuk është pak problem. Po, ishte kone mira... Me qefin më të madhë. Gjithqysh, po, nuk është, ishte kone mira me që nga për Kosovë. Se publiku në Kosovë është një uritur, së të mësë fmitë për me pa shfaqe për fmi. Për venet e rajonit edhe anej nuk është e di shumë, po për në Kosovë e di që janë të uritur me pa shfaqe. Se po njës nga vetë që unë jam prind vetë, jam non vetë, edhe e di sa qysh e vogël qikën e këmë qunë në shfaqe, edhe e di sa këtë tëtë, sa i ka ndiku pozitivisht teatri. Dhe më dhënë, sa ndrysh është me pa një film, ndrysh është kur e shë aktorin në skin, edhe pse dinë që nuk është elefant, aja është improvizim i elefantit, ose një personajit tjetër, e dënë, e dashuran. Edhe kritë fmit vrapojnë me dalë fotografi, lidhën, edhe është shumë interesant që nëse që atë aktorit njëtën e shojme një shfaqe tjetër, i thujnë, a, që kjo të Eli, ose kjo, ajo, dhe më dhënë, emrat që i kanë pa shfaqet para prake. Ska ma knasi se me punu edhe me publik me fëmi, po edhe me shkru për fëmi. Me qenë se jemi të shkrimi, po du me të pyt a je fokusu si dramaturge vetëm për të rritë për fëmi, apo edhe për të rritër? Jo, unë në fakt, unë sigurisht nuk jam rritë kur, jam brenda vetës të jemi një fëmi vogël, edhe cilën e ruj me shumë knasi, edhe unë e dashuroj shkrimi për fëmi. Qoftë film, qoftë prozë, qoftë dramë, unë gjithmonë e kam kondin e fëmisë, edhe gjithmonë personajë jam, ose rëfimi jam të regodhë prej një kondit fëmisë. Po jo, shkruj edhe për tritur, tash jam, e kem kry një tekst për tritur, edhe jam proces një shfaqjes për tritur. Me qenë se ju kemi dyjat bashkë në studiu, a ka qenë problem me bashkëpunuar, është hera parë, apo keni bashkëpunuar edhe me heret? Jo, është hera dytë. Në fatën edhe jemi me një organizatë për bashkët. Sa është vështirë me bashkëpunua? Ka momente që nuk përshtateni ose nuk pajtoheni? Ne është shfaqja dytë dhe kemi edhe një projekt në pritje.
Jo, nuk ka qenë vështirë, faktikisht kem funksionu mirë edhe nështë ta kjo e ka bëhe që na me pasë bashkëpunime tjera, përveç projektit parë. Po, edhe, du me thonë, kur jap fatës me lexu tekstin, e di që edhe priti edhe apo edhe di që fantastike. Ti pres ndryshime. Po, edhe kështu që po gat fatës i pëlqejn ajo çka shkruajon, edhe mua m'pëlqejn dora që ja jap kjo, edhe kështu që po mendoj se kjo na ka kombinu. A do të kemi një projekt tjetër të rrallës? Në pritje jam. Në pritje. Edhe bashkë. Do më na shfaqni sa më apo surprizë. Ndonjë informacion shtesë. Unë me Fatën e kemi, domethënë një projekt tjetër që është për fëmijë dhe ai, është për fëmijë dhe është një ide shumë e mirë. Është një ide shumë e mirë që po shpresojmë të realizojmë. Po tash edhe pandemia na ka kufizuar. Po, na ka vështirësuar shumë se ky projekt është 2000, domethënë dhjetor 2020-s ka qenë. Edhe na ka vështirësuar, po edhe projektet në pritje i kemi hala të prit. Do me thonë, kështu që nuk po, mujna me thonë që kam u bo, se hala po jem të prit. Do me thonë, jem të prit. Pa ka ndiku edhe pandemia, normal? Sigurisht ka datë saktume. Nuk po ka datë saktume. Jo, nuk ka atë diçka saktume. Komentet e fëmijëve mbas shfaqjes. Kjo ka shumë rëndësi, por jo vetëm të fëmijëve, por edhe të prindve. Si janë, si i pritin? Faktikisht për këtë punën e lodhshme që na e bojmë gjatë krejt procesit, janë ato duart rokitjet edhe ato qeshuna, ato se reagimet e fëmive, që mujna me thonë që qatëria ka vlejt. Edhe e harrojmë krejt mundin edhe krejt lodhjen edhe mëndësi po presë sonë të nesër edhe pas nesër që i kemë shfaqet, me i po që ato reagime edhe na me u bogati për një shfaqet tjetër pas taj. Se zakonisht e kemë këto e që jo më zbaj, aden. Unë në fakt, kur e shkruj tekstin, unë sakt e di reagimin e fëmijëve. Edhe shumë shpesh më ndodhë në shfaqe për fëmijë, kur jemi në proces edhe jemi në lexim tekstit, edhe unë i tham aktoreve, ej, tash, a e fëmija ka me bo qështu? Dhe me thonë, sakt ja ka mësu reagimet fëmijëve. Ose që tash edhe jam edhe non, e di fëmija jam qështë reagon, ose nuk e di, ose jemi familiarizu me reagimet e tyre. Edhe sakt për një me dim cilën pjesë ka me dasht për një me, edhe cilën shembol ka me pas një farë droje, ja kemi mësu edhe reagimet sakt, por reagimet e tyre janë qashtë sinqerta, qashtë mira, qashtë bukra, sa që për një me që po të fatat ta jep një shtysë për me bo edhe një shfaqje halomat mirë, halomat kreative edhe ta zhvillojnë edhe imaginatën. A kemi prej atyre fëmijëve që vinë edhe i shikojnë edhe reprizat gjatë kohë, thë shfaqen? Unë personalisht po me gjithë shikë. Unë personalisht, shkojë 2-3 herë është një shfaqe. Edhe e keqa është që i ka e me folë. Edhe i thëtë tash ka me ardhë kjo edhe unë e të tankon rritikon, hej. Duke e palajmë në kjo. Tanë rrugën i thamam të lutë, na mos reagoset e di që e denë. Ani, mirës, edhe aktore përshamë nëse ka harru, i e ka qitë keqë. Po, se ka pas rase që, do më thëmë, regjisorja i ka morë skenat, i ka dytën të rejtë, i ka lidhë, edhe qika i ka ditë radhitin që është në tekst, edhe ka thënë, hej, pëse nuk ka dalë qemi, tash ka pas me do një qenë. Që të të merë, shte, se unë e vështu i nejtë shhë. Ti qiken e kje dhe si ndimis, që mundësht edhe, mundësht me u frimzu të ka jo me shkru një tekst. Êshtë në, se shpeshe diskutoj thamë edhe nëse kësha moni qmim të për të madhë, është merit e saj, që vazhdimisht, po tham, e shfrydzoj se personash, e shfrydzoj në kuptim, mas pari praktikën ose atë reagimin e pare marrë pisaj, se atë regoj si prall, edhe apo të pëlqin, nësa jo mjak 2-3 pytje, mi ban e di që s'pas në dhejës që aty, du në me ndreqë, kështë që është shumë e shfrydzoj. Faleminderit. Si shka punoni, jo. Se zavrish nuk shifën këto, dhe duhet me vetë që... Ashtë i qaj, neve shumë pak në njojnë ma shumë aktorët, dalë fotografi... Në të regarë shtyën pëse s'ju njohin. Shtyën të se të... Po, shtyën njohin kapaskin. Kapaskin, apo dhe nuk është në japin mediumet, nuk është në japin shumë hapsirë neve pas që e bojmë punën. Nuk është që kemi edhe shumë hapsirë. Ndërsa puna më kryesore bëhet nga jo? Paj, dramaturgja është skeleti, kështu që... Po foli për veti tash. Pasa e gjësori, kështu që nuk e di pse. Se cili ka atë rolin e vetë. Së diskotot, kjo punë e kipore është, edhe kështu që se cili ka atë rëndësin e vetë, edhe pas se cili nuk banë, se cili është i rëndësishëm.
Normal. Faleminderit shumë Dituri dhe Fata. Ishte kënaqësi që ju kishim sot në studio. Do të marrim me zonën e vonë shfaqje. Për ndryshën na tregoni pak më shumë për shfaqjen për gjithë shikuesit që dëshirojnë fëmijët me qenë nesër dhe pas nesër. Po nesër dhe pas nesër në orën 12, do të thotë shtunë diel është premier. Domethënë është hera parë që po jepet për fëmijë në orën 12. Në rregull. Kështu që pastaj repertuari i Dodonës del edhe e marrim vesh për muajin e vazhdim. Po muajin e vazhdim. Faleminderit. Na promo Exon në dorë për dorë. Patjetër, pse jo. Pat dhe shumë suksese. Faleminderit shumë. Bela na blen moka.